Mirëmbrëma nderuar teleshikues, pak kohë më parë ne kemi transmetuar një emision filmik, pra një emision me kronika lidhur me luftën e Kosovës. Në të vërtetë ishte një emision i fokusuar tek lufta e Kosovës, tek ushtria shqiptare e Kosovës, tek përpjekja e vetë banorëve shqiptar dhe atyre të Kosovës për të përballuar, po e quaj ofensivën serbe. Emisioni sotëm është vijimi i tij, bëhet fjalë për një emision mbështetur nga kronikat e televizionit prestigjioz ITN, i cili është fokusuar tek lufta e Kosovës. 95% të tyre materialeve janë pa transmetuara, ndonjëherë janë filmime të cilat janë ruajtur për 10 vjet dhe pas 10 vjetësh njëri prej pristarëve të ekipit ITN-it, pristarëve shqiptar të ekipit ITN-it dhe Auron Tare i ka dhënë për televizionin Klan për këtë emision, dhe ne kemi ndërtuar në emisionin e parë, pra sikur se thash, pamjet e luftës, imazhet e pa transmetuara kurrë ndonjëherë të luftës, midis cilave ishin dhe përpjekjet e popullatës shqiptare për të mbrojtur trojet e veta, për të mbrojtur fshatrat shqiptar, ndërsa emisioni sotëm është fokusuar tek ajo që mund të konsiderohet kriza humanitare e provokuar nga lufta e Kosovës. Pra, problemi i emigrantëve, i refugjatëve, të cilët u përzun me dhunë nga trojet e tyre dhe nga shtëpitë e tyre në Kosovë, pësuan padyshim u detyruan të ndërmarrin një ecje ose një marshim herë në këmbë, herë me makina, me traktor, me çmundin drejt kufive të Shqipërisë, Maqedonisë dhe të Malizit, që është një prej eksodeve modern më të trishtueshëm, por padyshim që provokoi edhe solidaritetin njerëzor më të madh që globi ka njohur ndonjëherë. Pra ky emision do të jetë fokusuar ndryshe nga i disa kohëve më parë, do të jetë fokusuar tek Kosova dhe betejë humanitare për të. Le ndjekim një material filmik i cili tregon për varret masive në Kosovë, janë filmimet marra brendësi të Kosovës, të cilat ata që i kishin filmuar i kishin sjellë me vete. Është një material shumë i trishtuar për treguar se çfarë po ndodhte në Kosovën e luftës në pranverën e vitit 1999. Jam padyshim pamje të tmerrshme që dëshmojnë se sa e dhunshme ishte ushtria dhe paramilitarët serbë në Kosovë, se sa e dhunshme ishte gjithë ajo që ndodhi. Kemi pasur rastin që disa varre masive janë vetëm një pjesë, është vetëm një prej këtyre varreve, ndër disa të shtrira në territorin e Kosovës. Kronika që vjen pas do ju dëshmoj se si një dëshmitar i këtyre varreve masive nga masakra e Izbicës kishte arritur të mbijetonte, kishte arritur të shpëtonte, dhe përpara kamerave të televizionit ITN, ai tregon vetë gazetarit, pra gazetarit e ITN-it, detajet nga kjo masakër. Është po ashtu një pamje shumë e trishtueshme, le ta ndjekim. Ata që kom pa në vetë me sy rrëp për forcave armike. Se they were the families. They catch them with the families. And that is Izbica. Izbica. And this is what you saw, yeah. Fshati Izbica është atë. Kreti një, se unë vetë i kemi vorroz vetë, unë me durët minja i kom vorroz.
Shumë tragjike. Ata me sy i kumboqi rrugës të shkukerri, si të prezent më qytet, të shkukerri dhe kon ka pas. Kumpo me sy të tjerë. And that is the big question in all this. To what extent the video evidence and the detailed documentation of these alleged atrocities will lead to the perpetrators being put in the dock in a war crimes court. Është një material tmerrsisht i trishtuar. Nuk e di nëse e mbani mend këtë detaj. Në fakt, ky nuk është një detaj, po ka qenë një nga do të thosha impenjimet tona rreth një javë për të mbledhur informacion, për të marrë sa më tepër dëshmitar për këtë që kishte ndodhur. Pasi kishte disa fjalë që po dëgjoheshin në kampin e refugjatëve në Kukës për një masakër të tmerrshëm të burrave të cilët zbriteshin nga kamionët dhe pushkatoheshin. Por asgjë nuk ishte konfirmuar dhe ardha e kësaj kasete nga një student. Si erdhi kaseta? Me sa di unë ka kaluar në disa duar, pra dikush thuaj që një student e kishte filmuar dhe ja kishte dhënë dikujt tjetër dhe ajo kaset ra në dorën tonë, e cila u transmetua po në mënyrë të përmbledhur, pasi ishte, siç e shikoni, ishte shumë e rëndë për publikun e huaj për ta parë. Impakti që patin? Do të thosha që ka pasur një impakt shumë të madh, pasi nëse do ta shikoni me vëmendje, aty ka dy kronika të cilët aty kanë ardhur për një herë, kanë ardhur prokuror ushtarak të NATO-s për të mbledhur dëshmi dhe ky zotëria që ju shikoni në emision ka qenë një nga dëshmitarët kryesor për të mbledhur dëshmitë e sakta për këtë masakër, pasi siç thash më parë, ishte folur që njerëzit ishin zbritur nga kamionët, ishin pushkatuar në një fushë, në një varrezë masive, por nuk kishte evidenca, nuk kishte dëshmi të gjalla nga të mbijetuarit. Dhe për fat, duke kontrolluar nëpër kampin e Kukësit, pasi aty ishte një mizëri njerëzit dhe ishte shumë e vështirë që të identifikojë njerëzit që vinin nga kjo zonë. Ne gjetëm këtë dëshmitar dhe disa të tjerë, nëpërmjet tij gjetëm disa të tjerë dhe mblodhëm dëshmitë për ta vërtetuar dhe këto mblidheshin pastaj nga stafi i NATO-s për ta paraqitur pastaj Tribunalit të Hagës si evidenca të krimeve ndaj njerëzimit. Në fakt, kronik, kjo është një nga aspektet dhe unës ka një aspekt tjetër cilën e dëshmojnë emigrantët ose refugjatët që po vinin në Shqipëri dhe që kishin arritur tashmë në territor shqiptar dhe me atë që jo vetëm vrasit masive, por kishe raste që ju merrej gjaku e refugjatëve shqiptar për ta përdorur si gjak ndihmës për ushtarët e plagosur serb. Është një kronik tjetër po e ITN-it që mund ta ndjekim tani. Po, është e vërtet, ose ne mund ta komentojmë. Mund ta komentojmë më pas, ta shohim. Pasi e shikojmë. This is the reality of so-called ethnic cleansing Serb style. An exhausted mother and father are forced to drag their handicapped son towards the Albanian border. Just 200 yards short, he collapses. They can carry him no more. An Albanian working for ITN here walks into the no man's land between the two borders to help. The handicapped boy has finally reached safety, carried to the arms of waiting aid workers. He is just one of tens of thousands of refugees from a town in Kosovo called Mitrovica, a town now being forcibly cleared of ethnic Albanians by Serb militia and policemen. They say the Serbs went on the rampage, burning down houses, ordering people to leave at gunpoint after NATO planes bombed the barracks and other military targets in the town. Mitrovica, say the refugees, is now ablaze. When NATO came and bombed the places that they have, for that they came and fired all the town. And they told us to go away, you will just see a fire, nothing else. I don't think that exists one house that is not on fire. This family say they were attacked in their car by Serb militiamen when they couldn't pay any money as they fled. Shot at the car. They smashed the windows with rifle butts, with the children inside, the father told me. The refugees said young men in Mitrovica are being used as slave labor,
and most ethnic Albanians are being forced to give blood for the Yugoslav army before they flee. Soldiers take blood from Albanian people, from young people, Albanian people. Why? I don't know. Maybe don't have blood from soldiers, Serbian soldiers. It is a pathetic sight, the old struggling across as best they can. And at the last Serb checkpoint, we could clearly see border guards confiscating passports and other personal documents and throwing them away. And then there are the injured. This woman claims to have been shot by the Serbs as she fled. The hospital confirms she has gunshot wounds. The United Nations today accused Belgrade of increasing the brutality and scale of its ethnic cleansing campaign. Kjo ishte vetëm njëra prej kronikave, është dhe një kronik tjetër përpara se të fillojmë komentin shumë interesante, ku një grua tregon se si i fshihnin fëmijët nga mbritja e trupave serbe. Le ta ndiqim këtë kronik. The relative safety of Albania, one young woman told us what happened when 35 women and children came under fire in a house. We hid the children behind the furniture so they wouldn't be hit by the bullets which were flying around. The kids were crying, so sometimes we had to cover their mouths so their crying wouldn't be heard. We were terrified there would be a massacre like there had been in Drenica. While NATO discussed its options in Brussels, the American military attaché was heading for the border. Air exercises over Albanian and Macedonian airspace may start in 2 days. And NATO flights will focus on these hills overlooking the Marina Valley in Kosovo. From Kamenica, villagers have seen Yugoslav troops reinforcing the border, 120 extra soldiers, according to EC monitors. Muharrem Yakupai told us how he'd seen the troop convoy close to KLA arms routes and watched villages like Smolica under fire. Each night the sound of artillery fire reverberates around the Marina Valley. While NATO talks, the war in Kosovo goes on. Është një kronikë e 1998-s kjo e Po, dyta. kjo është përgatitja, pra, përgatitja e... Si ishte, që mos bashu të detajet, si ishte gjendja e refugjatëve që mbrinin? Do të thosha që personalisht për mua ka qenë një nga emocionet më të mëdha të jetës time kur shikoj ata njerëz pleq, plaka, gra, fëmijë që vinin në atë gjendje të traumatizuar, të lënduar, të rrahur. Ka qenë jashtëzakonshme. Ka qenë të qëndroje në kufirin e morinës ishe si të qëndroje në dyert e ferrit. Pra ka qenë një nga dhe ka lënë goxha gjurmë të të gjitha ata që u morën me këtë. Cila ishte më shumë impresioni që kishin gazetarët që ishin aty? Ishin të tronditur, mos harrojmë që... Pavarësisht se ata kanë mbuluar shumë... Sigurisht, ata vinin nga zona shumë të nxehta, në gjithë vendet e globit. Ju e dini shumë mirë që Gazetarët e Luftës është një klub shumë i vogël dhe shumë elitar, dhe ata i kanë përjetuar këto, po prap kanë qenë emocione të jashtëzakonshme, sepse mos harrojmë që dhe gazetarët kanë familje, kanë fëmijë të tyre, dhe kur shikonin atë eksod të tmerrshëm, ju mund ta dalloni me gjithë profesionalizmin e lartë, përsëri mund të dalloni disa herë dhe një lloj emocioni që ata kishin në raportimin e ngjarjeve. Në vërtet është një kronik tjetër që tregon edhe se sa të vendosur pavarësisht asaj që po ndodhte ishin refugjatët që lufta të mbaronte për ta mbështetur NATO-n. Bëhet fjalë për një kronik që ka ardhur më njëherë mbas një bombardimi që një avion i NATO-s bëri mbi një zetor me refugjat pa e identifikuar dot, dhe deri në fund refugjatët nuk pranonin faktin që pavarësisht se kjo kishte ndodhur, NATO duhet vazhdonte bombardimet. Në fakt, përpara se ta shikojmë atë, në fakt do të shohja diçka tjetër, që ky ka qenë një tjetër element i rëndësishëm gjatë luftës, pasi në fakt NATO goditi një karvan të gjatë me refugjat, megjithse disa media raportuan si në fakt aviacioni serb kishte goditur këtë karvan. Ne kemi, dhe doja të tregoj edhe pjesën e profesionale të medias, të cilët megjithse ishin në luftë, NATO ishte në luftë me trupa serbe, përsëri dëshironin të shkonin të vërtetës në fundin e limiteve që mund të arrinin, dhe ne zbuluam në fakt që
kishin qenë avion dhe NATO-s që kishin goditur këtë karvan, por karvani ishte futur, ishte devijuar pra nga ushtria sërbe drejt disa gazermave ushtarake të cilat NATO kishte planifikuar për t'i goditur. Dhe ishin vendosur me qëllim për të goditur nga NATO, për të dhënë imazhin, pra ishin devijuar qëllimisht për të goditur nga NATO, për të dhënë imazhin që shiko se bombardimet e ajrit po godasin dhe civil. Ishte një luftë në atë kohë në fakt shumë e fortë midis shumë kancelarive të shteteve pjesëmarrëse të NATO-s për të mbështetur apo jo bombardimet ajrore të NATO-s. Le ta ndjekim këtë reportazh. They are finally safe in Albania and help is at hand. But these are people who have lived through hell. A day after their convoy of carts and tractors was attacked, in what NATO now says was a dreadful mistake, they are gathered in a camp. But they are desolate and bewildered. All around us, women and children, traumatized by scenes of carnage they will never be able to forget. In one tent, we found the Barami family. They had been in the convoy in the third tractor from the front. There were 25 of them, now there are 16. 2 are dead and 7 badly injured and still in Kosovo. Reisha Barami has lost her son. He was the father of Emir, the 5-year-old boy in her arms. They still don't know how they survived, and Reisha Barami told me her story. The tractor was hit by the plane and people were burnt. This boy's father died instantly. In the second tractor, one of my other sons was badly injured and lost an arm. We just ran away as quickly as we could, she said. We had to leave the dead and the injured behind us. Others too talked about the bombing. This woman said the plane was low flying and hit the road twice at the side of the convoy, and then, as they all dived for cover, there was a direct hit. Despite NATO's admissions, this man still insists it was a Serb plane. I saw it with my own eyes, he said. It was flying so low. None of these people will accept it was NATO, but they will always be inclined to blame the Serbs. They've been hiding from them in the mountains for the past 3 weeks. But who was responsible means little to a 12-year-old boy who's just lost his father. The scenes we have witnessed here today represent a nightmare for NATO, inflicting such suffering, however inadvertently, on the very refugees they are here to protect. They were already victims of this war, having been forced to flee their homeland. And now this. Many of those in the convoy were children, some of whom have witnessed the horror of war in Kosovo for more than a year. This evening, trauma therapists were already working with these children, encouraging them to portray in drawings exactly what they have seen. Did you see them on the ground or up in the air? I keep on top, I keep on now. Up in the air. But even after what happened yesterday, these refugees say NATO's bombing of the Serbs should continue, despite the suffering, the agony, and the cruelty of war. Mark Austin, ITN, on the Kosovo-Albanian border. Pra janë pamje të tmerrshme që rikthejnë edhe një herë atë që ka ndodhur 10 vjet më parë, një prej eksodeve, do ta quaja biblike të kohëve moderne të popullit të Kosovës, padyshim një prej spastrimeve etnike më të tmerrshme të ndodhura për kamerave, objektive të kamerave të gjithë botës, dhe rreth 1 milion kosovarë, cilët shqiptarët Kosovës që detyruan të lënë shtëpitë dhe banesat e tyre, një pjesë u vran, një pjesë tjetër psuan trauma dhe goditin nga më të ndryshmet. Historia që do shohim më një herë pas kësaj është një histori shumë e veçantë, është ndoshta materiali më interesant i këtij emisioni të fokusuar tek pjesa humanitare e luftës së Kosovës së 10 viteve më parë, është historia e 2 vajzave që kishin humbur dhe kishin ecur për shumë kohë për të mbërritur në kufirin me Shqipërinë, ku shpresonin se do të gjenin nënën e tyre. Le ta ndjekim.
Kjo është padyshim historia më e trishtueshme e këtij emisioni. Ju e mbani mend si ka ndodhur? Sa ditë kishin ecur këto? Në fakt, unë do të thosha që ishte ndoshta nga historitë më të gëzueshme për ne në atë kohë, sepse e gëzueshme në fundin e saj, po e trishtueshme. Po ishte jashtëzakonisht shumë e trishtueshme në fillim kur ne i gjetëm këto vajza sapo ishin ardhur në kufirin në qafë Morinës, ju shikoni momentin që sapo hyn. Nuk e di për çfarë arsye, nuk mund ta shpjegoj dot arsyen pse, po fati qelloi që ne ishim në atë moment aty kur ato hyn, kishin me sa na thanë disa ditë... Ishin shoqëruar nga gjyshja. Gjyshja duket vetë krejtësisht e pamundur për të... Kishin ecur, nuk e di sa ditë se ato vetë nuk e mbanin mend. Kishin ecur në këmbë. Në këmbë. Historia ishte që në fshatin e tyre diku në Çitak, kishin shkuar paramilitarët serb, kishin qelluar, hedhur bomba etj. Ato në fakt mendonin që nëna duhet kishte vrarë. Nuk e shpjegonin, nuk e thonin, po e mendonin. Dhe babajnë kishin me UÇK-n, pra ishin komplet vetëm. Dhe kishin ecur disa ditë të tëra në këmbë. Mua më bëri në fakt përshtypje diçka që ato më thanë që dikush një ushtarak, pra një ushtarak serb, ka qenë një pamje kaq e tmerrshme sa dhe një ushtarak serb i kishte marrë dhe i kishte ndihmuar në fakt për të kaluar nga një vend në vendin tjetër. Këto dy vajza me një plak, më bëri shumë përshtypje në fakt ajo që më thanë. Dhe ne erdhëm, si thua, qelluam në atë moment që i pritëm dhe në një farë mënyrë i adoptuam. Unë i mora në apartamentin që ne kishim në Kukës, por një mikesha jonë, doktoresh angleze, rekomandoi që nuk duhet ishin në ambientin tonë, por në ambientin e tyre. Pra, duhet i gjenim njerëz të tyre për të qëndruar. Dhe ne shkuam në kampin, e mbaj mend tani në kampin grek, i cili mbaj si thua sapo ishte krijuar, mbështetje nga ushtria greke. Dhe gjetëm një çadër, ishte shumë e vështirë pasi dhe vetë emigrantët që vinin mundoheshin që të gjenin një çadër më tepër apo një vend më tepër. Mbaj mend tani që gjetëm çadrën, por nuk kishim shtroje poshtë, vajtëm gjetëm blem shtroje, bataniet etj. Dhe ne si ekip i adoptuam, duke menduar që ata nuk kishin më familje, familja ishte vrarë, dhe në fakt unë mbaj mend që atëherë fola edhe me njerëz të shtëpisë time që ndoshta mund t'i merrnim, ne t'i mbanim dhe nuk e di se çfarë do të ndodhnim, nuk kisha ndonjë ide se çfarë do të ndodhim me këto fëmijë, por të paktën t'i mbanim ne. Dhe duke pasur parasysh që në 99 nuk kishim as telefona, asgjë, ne kishim në fakt një telefon satelitor dhe unë shpesh e merja dhe shkoja për të takuar të dy vajzat dhe me njerëz të tjerë për të informuar, për të gjetur ndoshta kushurinj apo etj. Dhe qelloi që gjetëm një njeriu e tyre në Gjermani, i cili na thotë që nëna kishte dalë nga Malizi dhe ishte diku në Shkodër. Dhe ne shkuam në Shkodër dhe mbas shumë... Pash një fotografi e kësaj vajze është botuar dhe në gazetë. Po, e botova, unë në fakt e botova në gazetën Albane të kohës për të shikuar ndonjë reagim, nuk pati reagim, dhe shkuam në Shkodër, kërkuam në disa kampe dhe diku në një kamp austriak, në mos gaboj, gjetëm të cilët ishte regjistruar me emër tjetër, prandaj nuk i gjenim dot, familje, do nënën dhe vllajën, se babai ishte me UÇK-n. Dhe ardhja e nënës tyre në Kukës dhe bashkimi tyre ka qenë një nga epilogët më të bukura që ne të gjithë përjetuam dhe në fakt do të thosha dy detaje të vogla kur në vitin e ri 99-2000 ITN-i kartolinën e tyre që dërgonin në gjithë botën e dërguan me fytyrën e të dy vajzave nga arditës dhe motrës së vet. Dhe fatkeqësisht unë që atëherë nuk kam parë më, nuk e di më fatin e tyre çka ndodhur, shpresoj që ndoshta do t'i... Në fakt do doja, meqense kjo histori është të jetë interesante, do doja që nëse dy vajzat Ardita dhe Mirjeta Çitaku do kenë mundësi ta shohin këtë emision, të tentojnë të kontaktojnë Klan Kosovën, sepse do ishte shumë interesante që ne të bënim një kronik për të parë se si ka shkuar jeta e tyre 10 vjet më pas. Shpresoj që dy vajzat ose në një afërm i tyre që mund ta shohë këtë emision të kontaktoj Klan Kosovën për... Ne kemi shumë material, në fakt, shumë material tjetër që nuk është përdorur në këtë kronik, jashtëzakonisht se kemi pasur në vëmendje dhe unë do doja t'ia falja atë material si eksperiencën e tyre të jetës. Dhe do të thosh që kronika që ne bëm për këto vajza fitoi çmimin e parë në New York, në mos gabojmë në 2000-shin,
si një histori jashtëzakonisht e dhimbshme, por dhe shpërtëzuese. Ka edhe një detaj tjetër nga kronika e mbarshme kur ju keni ndihmuar një djalë handikapat thuhet aty që po e merrni familja, nuk e di ta ndiqin kronikën se doja të pyesja edhe për këtë rast. Patjetër. Ishte kjo histori? Ishte ndoshta nga ato historitë e përditshme që ne shikonim duke ndetur në pikalimin e komorinës për të parë kosovarët që vinin, por kjo ndoshta ishte pak ditë e veçantë pasi duke qëndruar ju shikoni shumë gazetarë po prisnin dhe nga larg me dylbi në fakt unë i vëre që kjo vajza, motra e këtij djalit vogël, mbante në kurriz dhe që kur u futën në postën jugoslave, që morën dokumentat, unë e pash ajo sikur e lëshoi më vetë, nuk ishte më fuqi. Me sa duket kishin ecur. Ishte mobilizuar për ta sjellë deri në kufit. Kishin ecur, më thanë që kishin ecur rreth 10 kilometra në këmbë. Djali ishte i paralizuar, pra e kishin ngritur nga shtrati, që e kishin marrë dhe vajza ishte vetëm, ai zotëria e tij ishte rastësisht. Dhe ajo që bëri që pati një farë do pse kjo ndodhi ishte sepse ata të dy, si thua, u shkrehen brenda territorit jugosllav. Dhe unë, nga që kisha kohë që po e shikoja me dylbi, në një farë mënyrë u bëra si një lloj pjesë e kësaj dramës që të kalonin urën, sepse tutje nuk lejohej. Dhe nuk e di, një lloj impulsi natyral në atë momente, unë shkova për të drejtuar dhe harrova që isha futur në tokën jugoslave. Dhe po ta shikoni. Ishte në brendësi të tokës? Po, ishte brenda, ju shikoni kalon urën, unë u futa brenda për ta marrë dhe nëse shikoni momentin që ne kthehemi, aty ishin rreshtuar të gjithë gazetarët në atë moment, pasi menduan se jugoslavët do na qellonin na vrisnin, sepse një person hyri nga toka shqiptare në pjesën jugoslave dhe më vonë mora vesh që të gjithë pra kishin tentuar për ta kapur këtë episod live, por ajo që ishte interesante, kjo kronik që u transmetua në fakt pak sekonda në hapjen e lajmeve në 7:30 në Londër, të atë natë, pati një impakt kaq të madh sa të nesme ne na kanë marrë në telefon qendra në Londër dhe ka thënë që çfarë ndodhi me atë djalë pasi kryeministri anglez Blair e kishte parë lajme pranë 7:30, e kishte parë këtë moment kaq dramatik dhe kishte marrë urgjentisht AITN-in në telefon dhe kishte pyetur çfarë ndodhi me fatin e atij djalit. Dhe me sa më kujtohet, ky moment pati një shumë impresion në publikun anglez, pasi mbaj mend që miq të mi dhe më vonë anglez, miq që më kanë takuar më vonë pas 6 muajsh apo një viti, gjithmonë ma kanë përmendur që e kishin parë këtë moment në televizorin e tyre si një moment shumë dramatik. Atëherë shkëputemi pak sekonda për spotet publicitare, rikthehemi sërish në transmetim. Jemi kthyer sërish në transmetim tek ky emision i fokusuar tek lufta e Kosovës. Pa kohë parë keni ndjekur një emision që ishte më shumë i përqendruar tek lufta, tek ushtria shqiptare e Kosovës, tek reagimi që banorët e Shqipërisë bën në këtë luftë, si mbrojtën fshatrat e tyre nga ai që mund të konsiderohet invazioni i trupave komando serbe. Emisioni sotëm është i fokusuar tek pjesa humanitare e luftës Kosovës, pra tek pjesa e refugjatëve që ikën, tek trajtimi i tyre, te histori personale shumë të dhimbshëm, padyshim është i dhimbshëm, por është një emision i cili ju rikthen 10 vjet më parë tek ajo që ka ndodhur në Kosovë, tek ajo që ka ndodhur shqiptarëve
të Kosovës. Është një emision i cili nuk është kronologji, është mbështetur mbi bazën e kronikave të televizionit ITN, shumë prej këtyre kronikave të pa transmetuara kur më parë, ose transmetuara fare për mbledhtas. Ne jemi përpjekur të tregojmë ose të rikthejmë disa histori njerëzore nga ajo dhimbje e jashtëzakonshme e shqiptarëve të Kosovës, sikurse tani janë kronika të cilat Auron Tare, një pjesëtar i stafit ITN gjatë luftës Kosovës, na i ka vënë në dispozicion për këtë ngjarje. Historia që do ndjekim tani është po aq e trishtuar. Bëhet fjalë për mbritjen në kufirin shqiptar, në kufirin e Morinit mos gaboj, të burgosurve shqiptar që për shumë javë me radhë kishin qenë peng i serbëve. Nuk e di se pse, për çfarë arsye, si ata u liruan dhe u lejuan që të bashkoheshin me familjet e tyre në territorin shqiptar. Shiheni këtë imazh të tmerrshëm të mbritjes këtyre burrave të dhunuar për shumë kohë, të torturuar për shumë kohë nga serbët në brendësi të Shqipërisë. Përpara se të flasim, ka dhe një histori tjetër shumë trishtuar, një histori shumë interesante, ku një vajzë del në kufi për të pritur tjatin e saj të dënuar dhe e gjen. Le ta ndjekim me këtë histori. Ce lumea ce iubește în Maraca? Face. Face. Ce curge în diavol? Uite, curge în acolo. Trăgăva. Uite. Cum scrie? Ce ai aici? Merë disha tonë. Fakt pas kësaj pamje që është e jetë rëndit se le të shohim se
Si ishin trajtuar këtë të burgosur nga serbët në një kronik tjetër? Le ta ndjekim me këtë. Jo, me shkelma. Në shkelma. Shkelma, po. Kënej me automatën për vërë. Ku të morë? Nga shtëpia apo nga... Nga shtëpia. Po, në kanë marë, ishëm Mitrovic, në kanë marë, në kanë që në burg edhe në kanë rrë. Ka i kanë dhënë ushqime dhe? Në kanë dhënë ushqime, ka pashë. Bukë sot, ka njerë në që ishin mendë një qorë, fjellë që aty, po sa bolazën më. Po ju më gonë me fëmin të avnik, një nërë aty policia, edhe më kanë marrë me gjithë fëmi. Na qunë dekterit nga të qyteti aty nga, kur na qunë nga të qyteti, thanë do të mi marrë të kartona. Edhe prap ju liroj më arë të shpia. Aty më dajten për fëmive, vajt. Ka vetë lavë, fëmija, kretë sti. Zdi, kur që përda, kretë. Zvinë vogël, nuk kanë vetë, dhe kretë. Kemi Mitrovic ka ngel? Po, zdi, ta e të gjolla, ja. Sem ferme kom. Rasar çdo ditë. Çdo ditë. As natën s'ke mujt me vlajtë që në pik natës i nërë në kanë dirë, që dhumën në kanë ratë. Edhe sarje më shku me shku me hangën bukë, kishe bukë. Se një rrisë qka që në kanë dhëmë, në kanë rejë që këtu e ku e kanë bluzën që më kanë rejë. Po. Kur më kanë da për familjes, për traktor nërsi nanë se motra 10 metrë. Krejt atë në kanë pa, krejt 20 veta, 30 sa në pa, në kanë rejë nërsi familje. Is never his family, isn't it? Nuk e di, këto nuk janë. Kjo muj ma i vështirë i jetës, nuk mendoj që ka prezu korës që kumë të jetë. Si kështë qëlluar që i liruan? Mister, nuk e di, dhe ata vetë nuk e kuptonin pse janë liruar, por duhet kemi parasysh që është fundi, se tu është ndoshta... Ndërkohë kishin qëndruar disa javë. Po, kishin disa javë në burg, ishin keq trajtuar, ishin marrë gjësën me vlerë, para, lek, pashaporta etj. Ishin mbajtur për një kohë për disa javë, ose ndoshta pak mbi një muaj, ishin zbritur, pra ishte ajo pjesa që ne dëgjonim nga njerëzit që vinin që shko se po na marrin burra dhe djemt. Dhe ishte një frikë e madhe që këta dhe mund të kishin humbur. Dhe nuk kisha asnjë lloj komunikimi me pjesën matan kufirit të Jugosllavisë për të marrë vesh se çfarë po ndodhte. Kështu që do të rije ndoshta për ditë në Morin. Siç ishte historia e saj vajzës e cila kishte dalë. Jo e pat, domethënë prandaj morëm si personazhe të vajzën e cila vinte për ditë për të parë nëse ajo rinte për ditë, po, për ditë. Prandaj edhe ne na ran sy, prandaj edhe ne e zgjodhëm si personazh të dhe arriti të gjej baban dhe vllajin. Babain dhe vllajin,
por që akoma dhe sot unë nuk e di, ka ngel mister pse u liruan këta, mendoj që ndoshta nga që ishte fundi dhe ndoshta Jugoslavët e kishin kuptuar që pra lufta po humbej dhe së shpejti forcat e NATO-s do hynin brenda, ndoshta e kanë marrë si një lloj gjesti për të mos u fajsuar më për atë genocid madh që po ndodhte. Kështu që ndoshta ky ka qenë dhe shpjegimi. Ky është vllai. Po, ju ndoshta shikuesit do ta kenë vërej që ka që traumatizuar që ta njerëz edhe po të shikosh që po vinë gjithë në rresht. Pra që janë traumatizuar kaq shumë sa dhe ajo, si thua, vazhduan të ecnin në rresht siç ishin mësuar në burg. Ishin nisur. Ky është momenti i gjetjes vllait apo? Ky është vllai, një kushurim duket ai zotëria tjetër dhe më vonë që vjen dhe babai. Ndërkohë ka një kronik tjetër që është po aq interesante, flet për një temë disi tabu, pavarësisht se shumë të njohur, që lidhet me dhunimin e femrave kosovare. Le ta ndjekim, është një kronik shumë e dhimbshme, por që në fakt para se ta jepni unë do të thosha diçka që kjo është vetëm kronik që Ajtieni bëri për këtë temë, pra për dhunimin e femrave kosovare dhe në fakt ata sollën disa gazetare nga Anglia për këtë temë. Përse sollën? Sepse ishte një temë shumë e prekshme dhe duke pasur kulturën, duke njohur kulturën e Kosovës, ne i rekomanduam qendrës në Londër që ne nuk mund ta investigonim këtë si meshku që ishim, nuk mund ta investigonim, dhe ata sollën 3 gazetare angleze të Ajtienit për të investiguar këtë... Në cilën zonë është investiguar? Në kampet e Kuksit. Pra janë pyetur femrat kosovare të kampit Kuksit, por kjo është një kronik që është dhënë, por ne nuk kemi qenë pjesë e investigimit, pasi për të respektuar kulturën e vendit, ne kuptonin që do të ishte shumë e vështirë që femrat apo nënat kosovare të tregonin për këtë ngjarje të tmerrshme që është dhënë. Tregonin në fakt? Në fakt tregonin dhe ju ta shikoni ajo vajza që i mbledh Joana, amerikane që ka ardhur për të mbledhur këto fakte. Ka dokumenti i saj është paraqitur pranë tribunalit të Hagës dhe unë kam njohur këtë vajzë në Kukës dhe kemi pasur pastaj një miqësi të vjetër. Do ta shikoni dhe kronikën dhe diçka tjetër interesante që do thosha është që kjo vajzë u lidh shumë me Shqipërinë dhe në 2004 ka ardhur dhe ka bërë dasmë në Butrind. Ta ndjekim materialin. With every face from Kosovo comes a story of the brutality that drove them out. With reports that Serbs are raping Kosovan women, came government assurances that information about rape is already being collected for future war crimes prosecutions in The Hague. Investigators know the value of collecting evidence of war crimes as quickly as possible, when facts like dates and times and the sequence of events are still fresh in people's minds and their memories aren't clouded by stories of other atrocities that circulate in these camps. Yet here in Kukës, where almost 350,000 refugees have crossed from Kosovo into Albania, there is at present only one woman collecting testimonies about rape. Joanne Mariner is an American human rights lawyer. As most Kosovan women won't discuss rape with male investigators, her task is overwhelming. Beware women tell us how the Serbs used the threat of rape to take their money and jewelry. This mother disguised her daughters as old women with headscarves to protect them from Serb police. This man tells of hearing girls cry for help inside a disused building on the road from Jakova. His convoy was too afraid of the Serb soldiers there to stop. He says something terrible was happening. His story can't be confirmed. Joanne is looking for eyewitness accounts. A girl called Kamita tells how she and 40 others were rounded up by Serbs into the courtyard of a house. 2 soldiers chose 3 girls and forced them inside, one after the other. When the first came out, her clothes were torn. She said, "I'd rather be dead than shamed in front of everyone." When the second girl came out, she stood apart and wouldn't speak. The third girl came running out. When she saw her mother and brother, she fainted. Later, she kept crying. She told her mother, "Please, don't ask me anything." By evening, Joanne has 2 more statements from other witnesses in the courtyard. They've drawn a map and given the girls' names. There's absolutely abundant evidence that war crimes were committed. The difficult part will be connecting the crimes that were committed to specific people.
Joanne is leaving to collate the testimonies. She'll send them to the war crimes investigators at The Hague. In the camps, again and again, women told us the name of one village where they'd heard many stories of Serb brutality to women, Belenica. We found women from that village living in a school. One girl told us what she'd seen. Two Serb soldiers had a girl on the balcony of a school. They were smoking and laughing. She could hardly walk. I think they had used her body as a toy. There are so many women like these that investigators have yet to see. It will be years before we know the true scale of Serb brutality against Kosovan women and how many men will stand trial for these war crimes. Andrea Catherwood, ITN, Kukës, Northern Albania. Kjo është një prej kronikave të transmetuara. Nuk e di cili ka qenë impakti. Të jemi sinqert me ju, nuk e di sakt se çfarë impakti pati në Tribunalin e Hagës apo në pjesën e ndëshkimit të këtij lloji krimi. Unë e di nga kolegët angleze që u morën me këtë investigim që kishte shumë dëshmi, pra dhe që ishte shumë e vështirë për të treguar prapë, ato mlodhen goxha dëshmi, por duke parë parasysh që do të kuptojmë dhe pak atë aspektin e kohës në 99 kur shumë organizata ishin shumë të prekupuara më tepër me ndihmën humanitare se sa me mbledhjen e këtyre evidencave. Prandaj dhe kjo është një nga rastet e ralla të kësaj Joanne Meyer, e cila është marrë me këtë çështje, por siç thash, të jemi sinqert, nuk e di se çfarë ka ndodhur më tepër. Kronika tjetër shumë interesante e bën fjalë për një prej kampeve ku ishin vendosur refugjatët kosovar në Korçë. Pra jo në veri, ku ishte përqendruar pjesa më e madhe, në Korçë bëj fjalë për ata refugjatë që erdhën nga Maqedonia, pra kishin kaluar kufirin midis Kosovës dhe Maqedonisë, dhe pas Maqedonia i përzuri drejt Shqipërisë. Është një kronikë mjaft interesante. Në fakt, më fal, nëse do të më lejoni, në fakt nuk i përzuri, por i gënjeu, dhe kjo ishte dhe arsyeja që ne pse shkuam, kemi marrë helikopterin nga Kuksi, kemi shkuar në Korçë për ta verifikuar, sepse morëm informacion që shteti zyrtarisht Maqedonia po gënjente refugjatët, duke thënë që i dërgojmë në Amerikë apo në Hollandë, i fuste nëpër autobuza natën dhe i hidhte në kufirin shqiptar. Dhe ky kronik mendoj ka pasur një impakt të jashtëzakonshëm, sepse autoritetet e NATO-s ndërhyjnë që Maqedonia të ndërpriste këtë lloj trafikimi që i bë bënda. We came across them sat around their fires under the trees on waste ground outside the town of Korçë. These people have lived through 10 days of hell, forced from their homes in Pristina to the squalor of the mud in Macedonia. Now they sit, still without real help, in Albania. Victims, they say, of a con trick by the authorities across the border. The Macedonian authorities apparently told these people they were going to Germany or Holland. They even filled in forms to say where they wanted to go. But then they were forced onto buses, driven through the night and dumped here in Albania, where their suffering goes on. It was, it seems, a cruel deception. And all around us we found families torn apart, children without parents, without brothers and sisters. They surrounded local charity worker Svela Macholi, thrusting forward lists of the missing. And there are many people like this, yeah? Yeah, have many people. With a loud hailer, she's calling out for this woman's husband. He's not found. He's almost certainly looking for her in Macedonia. She's then approached by 13-year-old Vucic, who tells her he lost his parents in the exodus from Kosovo. Does he know where his family may be? He said maybe if you can help him to get the family from the television. And then there's Hodjia Kungala, who's been separated from her entire family. Yeah, she said, I lost my husband with 4 daughters. Conditions here are dreadful. Children scavenge through the rubbish. And the floor of an abandoned building is the makeshift toilet for 1,500 people. The local Albanians are doing their best to help, but in the poorest country in Europe, it's not easy.
the people are all shocked. They've been going through a hard time. And they don't have no bread, no food, no clothes, they don't have nothing. These are people who have lost their homes, now many have lost each other. And it's another enormous challenge for aid workers here, trying to put the broken families of Kosovo back together again. Fakt është një kronik shumë e trishtuar, por është një detaj prej mia imazheve të tilla të ako. Kalojmë te spoti publicitar, rikthehemi për 5 minuta e fundit. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision që siç e kam anoncuar gjatë gjithë kohës është një emision i fokusuar tek lufta e Kosovës, janë kronikat e patransmetuara të televizionit ITN, një prej televizioneve të njohur britanike, i cili ka përgatitur në atë kohë për Shqipërinë. Disa kohë parë ju keni ndjekur një emision të fokusuar tek lufta, UÇK-ja, mbrojtja që banorët shqiptar i bën fshatrave të tyre. Emisioni sotëm është fokusuar tek kriza humanitare që u provokua nga lufta e Kosovës, nga dhuna serbe për të përzënë shqiptarët e Kosovës nga trojet e tyre dhe për të nisur drejt kufirit me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Keni ndjekur një seri historish shumë personale, të dhimbshme, siç ishte ajo e 2 vajzave Qitaku, të cilat kishin humbur nënën e tyre. Bëj dhe një herë thirrje që nëse shohin këtë emision, të 2 vajzat ose të afërmit e tyre të kontaktojnë Klan Kosovën në mënyrë që të kemi një histori të asaj që ka ndodhur 10 vjet më pas me këto vajza. Do doja t'ju pyesja para se ta mbyll me ato imazhe që kemi nisur, me imazhet pa koment të emigrantëve, të refugjatëve shqiptar të Kosovës që vinin drejt kufirit shqiptar, t'ju pyesja për sa kohë keni filmuar gjatë luftës së Kosovës? Unë personalisht isha do të thosha nga data 28 ose 29 mars, pra erdha nga Londra, direkte me avion ushtarak, dhe kam qenë deri në ditën që jemi futur në Kosovë. Deri në 12 qershor. Po, ndërkohë, fatkeqësisht, unë nuk e gjej pasi do të ishte një kronik shumë e bukur, por nuk e gjej në arkivin tim. Unë kam qenë në helikopterin që është futur në aeroportin e Prishtinës, kur tanket rus kanë ardhur aty, kemi qenë trupa e vetme angleze që u futën për të filmuar. Fatkeqësisht nuk e kam atë kronik, pasi do ishte shumë interesante për ta parë. Unë kam qenë deri në fund pra deri në momentin që trupat janë futur në Kosovë dhe fatkeqësisht duhet kthehesha pasi në Butrin kisha një tjetër angazhim impenjim të një projekti të Bankës Botërore që dukej një realitet shumë i çuditshëm që unë vija nga një luftë, shkoja për të marrë pjesë me arkeologjin. Sa orë filmime? Këto kanë qenë gjatë gjithë ditës. Jo, sa orë filmime kishit? Duhet kemi rreth 80 orë filmime, 70-80 orë filmime, patjetër. 70-80 orë filmime? Ka shumë filmime. Këto janë zgjedhur disa nga ato më interesante. Ne arritëm të përzgjedhim disa prej tyre. Ka akoma materiali shumë i gjerë, shumë i gjatë, që për mos rënë në përsëritje, unë mendoj që këto ishin ndoshta më interesante të këtyre. Më përfaqësueset. Por unë do thosha që kam pasur fatin e madh të isha prezent në këtë ngjarje të rëndësishme të shekullit kaluar për Shqipërinë dhe kam pasur fatin të punoj edhe me gazetarët më të mirë që ka pasur gazetaria angleze, që kam një respekt të jashtëzakonshëm sepse kanë qenë shumë ndryshe nga mediat amerikane apo mediat e tjera të cilët ne ishim aty. Dhe BBC-a që ishte edhe konkurrentja jonë kryesore në këtë garë. Ju jeni vetë gazetarë dhe kuptoni sa rëndësishme është kapja e lajmit, por kemi pasur fat dhe shpresoj që ky koleksion, unë do doja që ta thosha edhe këtu në emisionin tuaj që unë do të dëshiroja të jepja autoriteteve kosovare këtë koleksion pasi është pjesa e historisë së tyre dhe do të ishte mirë që një institucion që merret me ruajtjen e arkivave ta merrte në dorëzim. Ti ruan këto imazhe prej rreth 80 orësh. Do doja që t'i japja të gjithë arkivin që un kam personal, ndoshta edhe arkiv tjetër që ndodhet në ITN, pasi un kam akses, për t'ia dhënë dhe për ta pasur në memorien kolektive dhe memorien e Kosovës. Atëherë vetëm ju falenderoj që vut në dispozicion këto materiale në dispozicion të televizionit Klan dhe të emisionit Opinion. Le ta mbyllim duke ju falenderuar ju. Le ta mbyllim këtë emision me imazhet që e nisëm. Pra me imazhet e trishtuara të rreth 1 milion refugjatëve shqiptar të Kosovës që u përzun dhunshëm nga trojet e tyre, nga shtëpitë e tyre, u detyruan të bëhen objekte të dhunës serbe, por që në fundit fituan një betejë një shekullore. Le ta ndjekim, duke u uruar njëkohësisht natën e mirë dhe mirupafshim.